Zoti Pylykbashi ka disa ditë që më zhgënjen në mënyrën më të rënd të mundshme në gjykimin që unë kam pasur për pregatitjen e ti në planin intelektual dhe kulturor, për të mos thënë në pozicionet e veta politike. Unë nuk gjykoj fare asë si elektorati Partisë Demokratike, asë antari Partisë Demokratike. Unë jam një intelektual që opozita më intereson, sepse pa një opozit të fort, asë bëhet fjalë, si thos Aristoteli, të kemi asë shkencë, asë mjekësi, asë sport, asë gjë. Dhe Aristoteli e thoshte bukur që pse është politika shkenca e shkencave, se po degradoj politika, thash degradojnë të gjithë shkencat e tjera, gjithë artet e tjera. Edhe punësimi, edhe popullimi Shqipërisë, edhe Akademia Shkencave, dhe universitetet, dhe mjekësia, dhe onkologjiku, po të dënë ju. Ti mund bërtasë sa të duash për onkologjikun, ndërkohë kur kushtet që ai degradim të ndodhi për shkak të autoritarizmit politik dhe prej blokimit të rotacionit dhe të lojës demokratike, ku merë pjesë ti vetë, pastaj e gjitha bëhet hipokrizi. Themi të këpyrëtja ju. E lidha me atë që Zoti Pylykbashi ka shumë besim të vetë e vetë dhe flet gjërat të cilat janë pas një lidhje dhe legitimitet juridiko-filozofik. E para, duhet ditur që çdo qytetar ka drejt kushtetuese të drejtën e votimit, të zgjidhet të zgjedhë, por kushtetuta nuk thot se duhet të shkojë kutia mbrapa çdo personi kudo që ai shkon. E thën këtë, un jam për votën e emigrantëve. E kuptoni? Un jam për votën e emigrantëve. Mirë, por s'është ky problemi. S'është ky problemi që të thuash se po i jepet e drejta emigrantëve të votojnë, sepse në qovë sa jo e drejt vote nuk jepet me tër strukturimin e vet ligjor adekuat, atere jo vetëm vota e emigrantëve rezikon të shkoj kot, por rezikon të shkoj kot dhe vota e qytetarëve që banojnë Shqipëri. Dhe ky është problemi, nuk është problemi diskutosh a kanë drejt emigrantëve të votojnë apo s'kanë drejt. S'është ky problemi, kjo është e ditur, tani po vi këtu. Po të shikoni ju edhe mund kundështoni, si pas opozitës, po që shduket edhe si pas majorancës, po majorancës e ja kalon opozitës këtë thel kokoshi që ta paraqesin treg si fitore të vetë, si pas Zotit Pylykbashi, një emigrant mund votoj me një buletin vote të hedhur. Mirë po, ahi nuk duhet haroj që e drejta e zgjedhjes ose e drejt për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Pra, ligji duhet të realizoj jo vetëm kushtet që një emigrant të votoj për të zgjedhur të tjerët, për shembull të zgjedhë Zotin Pylykbashi, por edhe të zgjidhet vetë. Pra, duhet i mendoj të dyja këto. Kjo është gjëja e parë. Gjëja e parë kushtetuese është kjo, e drejta për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Mirë, votën e shpjegon me posë, po atë për të zgjedhur e para. E dyta, në procesin e votimit, ne themi që nuk mund votosh as në Telana, as Maldajtit, as në Alpe, as në shtëpia, as nga dhoma e gjumit, as në krevati, po duhet shkosh në një qendër votimi ku ka një komision votimi, sepse kjo e siguron të drejtën e votës që t'jetë e drejtë, e barabartë, si pas ligjit. Në qofë si një emigrant që ndodhet ta zëmë Kanada, në drejtën e vetë për të votuar. Kush do ta kontrolloj atë vot që edhe ai, nëse e ka hedhur ai, e ka hedhur ajo, e ka hedhur grua e tij, e ka hedhur burri i tij, e kanë hedhur bashkë, e ka hedhur një njeri për tre veta, e ka shitur, e ka bler, si do ta kontrolloj këtë? Kush do ta kontrolloj këtë? Si është ky proces votimi jashtë kontrollit të komisionit të votimit? Ajo kërkon një ndryshim dhe një reflektim të madh ligjor. Iugë. Na thotë e treta që kemi parasysh thot se un postës nuk i besoj, thot, po ka shërbime postale të specializuara në dhe të sigurta në botë që mund të realizojnë. Un e njoh pak postën europiane dhe më vjen për të qeshur nga ky naivitet i koncepteve për postimin,
imagjinoni ju sikur DHL-ja, që është një shërbim që kryen edhe në Shqipëri, po si kjo ka dhe shërbime të tjera, ti shkoj mbrapa çdo shqiptar i shtëpi në shtëpi, kudo ku ndodhet, në komunën e vet, në vendin e qytetit të vet, në lagjen e vet, në shtetin e vet, ti shkoj mbrapa dhe të mbledhi votën e tij. As nuk mund të shkohet ndërmend që kjo të ndodhi, sepse ky shërbim është i pamundur. Por s'është kjo ana teknike e rëndësishme. Ajo që është më rrezikshme dhe që është e krejt e pamenduar, është ajo që thotë opozita.